Po qysh mos më kujtu? Kurgjë nuk po na kallzoni. E shka kemi ju kallzu? Oj gru. Çka u bo Ismet? Diçka jeni ka mshefni prej neve. E shka jem ka mshefë moj gru? Nuk jem ka mshefë kurgjo, po ke puna qashtu. Tani erdhe edhe Bislimi na nxuni. Ismet, a po më kallzon se çka ka krizë? Pushka ka krizë edhe kogja fort. Qysh e ka menon? E kam vra Gjurën. Ismet? A nuk je ka m'beson, a? Vallahi po të besoj. Se zemra ma ka ni që diçka ka me krizë. U bo puna qashtu, e qare s'pata pa e vra. E tash? E tash nalu e këqyr seri. Ismet, a e din najkush që ti e ke vra? Jo oj gru. Veç na edhe Bislimi, tjetër kush s'e din. Shyqyr që s'paska pa kërkush. Nuk um kanë po, po milicia kanë mu interesu, se dyshimin e kanë hazër për të na. E Bislimit, pse i kallzut? Bislimin e kem tunin, e kur nuk del fjolla pi tij. Ditë sodit, zor u bo mi besu dikujna, o Ismet. Për Bislimin jam shumë i sigurt se nuk fol, se e kem krah tunin. Ismet, e baci Azem, çka të tha? Qa ka pas me tho boci? Boci e ka ditë këtë punë. Që veç vanim se pështim kjo punë nuk ka.